Diabete. Së mundja që ndodh kur trupi i njeriut nuk mund të prodhojë mjaftueshëm insulinë ose nuk e përdor siç duhet atë. Shoqata Tepni Ëmël, mbrëmjen e së enjtës, mblodhi të rinjtë e fëmijët për këtë qëllim. Dhe me diabet që 15 vjet, jam diagnostifikuar moshën 6 vjeçore, edhe ka qenë kogja sfidë edhe për mu, edhe për familjen tem, se më ka rami ndru 4 pediatra, kërkush nuk e ka di që ka kam, kanë thonë, jo se vegjelëzon blonë, jo se mirësht, jo mësë jepni me pishum uj, përshka simptomave që i kom pas, kështë që ka qenë një periud kogja e fështirë, se për një kogja gjatë, nuk e kanë ditë doktora që kam. Po, masi që jëm diagnostifiku, edhe ajo u konë sfid, normal, edhe për mu si një 6 vjeqarë në klasë parë, edhe për kitë familjen tam, po, me përkrajin e duhur, e kemi kalu edhe e kom kalu, edhe tash e kom themelu që të organizat që kësha dasht me qenë dim për persona, se une nuk e kom pas kërkon, kështu që përshpresoj që me qenë qaj person për dikon që nashtë asht të kalu sfida për shkak diabetit. Rëfime prekse e rrugtime nga diagnostikimi deri te trajtimi u dëgjuan para gjithë audiencës. Njerëz me diabet më me thonë që diagnostifikohen dy herë. Një herë kur e diagnostifikon doktor Esha, edhe një herë kur e pranon që diabeti është tash pjesë e jetës tonë. Tu e di që është gjendja serioze, unë nuk kisha fuqi as me folë mu, edhe veç në atë moment unë e ju kom drejtu veç Zotit, kom thonë në dorën tonë të që ka të botë, në të botë. Edhe një gjë që më ka majtë njëtë ose në luftë me luftu, ka qenë ideja, kom thonë kush me këqyrë fëmijtë. Edhe... Ashtu si që dhe Lisa të regon, askush nuk e zgjedh këtë sëmundje, por gjithdo ditë bëjmë përpjekjet jashtëzakonshme për të menaxhuar trupin e tyre dhe për të përballur sfidat që vijnë me të. Sfida më e madhe, cila ka qenë, nashta që në do momente u dosh me më shef, faktin që jë me diabet, edhe nuk është diçka në rregull, me më shef gjendjen tonë, që ajo kënë sfida me e madhe, kurse tash jëm shumë e hapur edhe kom kuptu që qaq ma e hapur që je, qaq ma mirë, ma letë kom e qenë me menaxhu gjendjen, edhe me i pas në kontrol vlerat e glukozës, logaritjet e ushqimit, edhe kretjerat. Emocionet nuk mund t'i mbante as drejtori shëndetësisë së komunës së Prishtinës. Gjithë ata njerëz që i pranojnë vështërsitë, ballafaqohen me to, jeta i bën më të fortë dhe sfidohen me jetën dhe i dinë rezultatet e jetës. Njëri prej atyre personave që kanë pasur fat gjatë kësaj periudhe me një është Lisa, që na ka tubuar sot për arsye se ajo është një person që ka treguar që ka arritur me i sfidu, me pranu vështërsit njëtë dhe ato vështërsi e kam bëllë matë thurë. Besoj se historia e Lizës është historia plët fëmijëve të Kosovës, të cilat ne nga njëherë institucionet nuk i dimë. Nuk i njohëm, por janë Liza dhe tjerë që në të regojnë. Diabeti na mëson një mësim të rëndësishëm. Forca nuk qëndron vetëm në aftësinë për të fituar, por në guximin për të vazhduar edhe kur është e vështirë.